Busti firmëtar i Gjorgas Ri të Pavarësisë Patriotit Elmas Boçe është ende i papërfunduar 7 vjet pas nisjes së tij. Antarët e Forumit Patriotik Djem të Gjirokastrës kanë rrisjell në vëmendje kërkesën e tyre drejtuar Ministrisë së Kulturës 7 vjet më parë, në 100 vjetorin e pavarësisë, kohë kur skulptori Gjirokastrit Stefan Papamihali nisi dhe punën për ngritjen e bustit, që u ndërpre vetëm pak muaj më vonë në tetor të 2012-s për mungesë fondesh nga ministria. Sot boceti i papërfunduar dhe i paderdhur në bronzi firmëtarit të aktit të pavarësisë ndodhet ende në studion e punës së skulptorit, që u nda nga jeta 2 vite më parë. 70 vjet sistemi kaluar e la në arrest djalin e Gjirokastrës Elmas Boçe, 7 vjet është lënë duke në proces bërje busit tia, kërkojmë me forcën e kontributit Elmas Boçes të ngrihet busti, të bronzifikohet kontributit tia. Situata e monumenteve, banesave apo memorialeve të rilindasve dhe patriotëve shqiptar është në gjendje kritike në të gjithë jugun, ndërsa shumë emra përfshirë dhe atë të Elmas Boçes janë pothuajse të harruar.